50 vjeçari Ardian Qyrbja mbeti plagosur rënd mbrëmjen e Sejntes në Shijak. Tregtari i makinave u qellua me 3 plumba në sy të bashkëshortes dhe djalit të tij në lagjen popullore. Ngjarja ndodhi rreth orës 22, ndërsa njollat e gjakut janë ende në asfalt para ditën e kësaj të premteje. Qyrbja është transportuar në spital në gjendje të rëndë, ndërsa autori dyshuar është Ervi Sodo, mundi të arratise, i duke i shpëtuar prangave të policisë. Burime për Report Televizion thanë se 50 vjeçari ka qenë në shoqërinë e bashkëshortes dhe të fëmijës, kur i ka zënë prit në rrugë Hodo, që mbanë në duar pistolet me molli. Bashkëshortja, thanë dëshmitarët, i është lutur autorit të ndaloj, por a i ka shtënë 3 herë duke i shkaktuar plak të rënda që i kanë prekur edhe mushkrit. Autorit dyshuar Ervi Sodo mësot se është nga Dibra, por prej disa vitesh jetonte në Shijak. Motivet mbeten ende të paqarta, por disa burime thanë për Report TV se autori me viktimën kishin pasur një konflikt verbal në një lokal pas ditën e Sejntes. 38 vjeçari Hodo ka qenë duke u konfliktuar me një tjetër person dhe Qyrbja ka kërkuar të ulin zërin. Më pas është përfshirë në konflikt. Disa orë më pas, autori i ka dalë në prit Qyrbjes që po kthehej me familjarët në banesë duke i shkaktuar plagë të rënda.